Ka shkëlqyer, ka marrë 2 klas në një vit. Plas skandali për kandidaten për deputete të LSI-s Romeo Kara, kap detajin, dhe lëshon para lajmërimin e fort. Si pas një investigimi të një emisioni investigativ, kandidatja për deputete të LSI-s në Gjirokastër, Myrvete Asqeriu rezulton të ketë deklaruar se ka mbaruar arsimimin e lartë në vitin 2004 dhe më pas ka bërë arsimin e mesëm në vitet 2009-2012. Pikërisht në lidhje me këtë skandal ka reaguar dhe juristi Romeo Kara, i cili kap edhe një detaj tjetër në të dhënat e kandidatës për deputete të LSI-s. Sipas asaj që ka deklaruar në CV-n e saj, ajo e ka bërë 3 vite shkollën e mesme dhe jo 4 sikurse ishte në atë kohë. Nisur nga këto të dhëna, Romeo Kara shkruan me ironi se pritet që me rritjen e përgjegjësive ajo të bëjë edhe arsimimin 9-vjeçar, ja dhe postimi. Arsimimi kandidatës për deputete e LSI në Gjirokastër 2000-2004 arsimi lartë. 2009-2012 arsimimi mesëm 3-vjeçar, si duket ka shkëlqyer duke marrë 2 klas në një vit. Pritet që me rritjen e përgjegjësive, gjithmonë nëse zgjidhet deputete, të bëjë të pamundurun dhe në periudhën e ardhshme 2021-2030 të bëjë dhe arsimin 9-vjeçar. Këto janë pikërisht kandidatët që na vijnë nga ardhmja dhe për të ardhmen.